Një aksident i rënd ndodhi në Ukrainë pas ditën e së martës, ku humbën jetën 13 persona dhe 7 të tjerë u plagosën. Aksidenti ndodhi në veri të vendit, kur një minibus u përplas me një kamion. Mësohet se minibusi po udhëtonte nga qyteti Chernihiv për në fshatin Borzna, kur u përplas me kamionin. Zyrtarët Ukrainas thonë se shkak për aksidentin ishte bërë mos respektimi rregullave të qarkullimit nga njëri prej mjeteve, por dhe kushtet e këshia në rrugë për shkak të lagështisë së lartë. Më shumë se 30 ekipe shpëtimi shkuan në vend ngjarje. Pamjet e publikuara nga AFP tregojnë për një përplasje jashtëzakonisht të fortë mes kamionit dhe minibusit, pasi mjetet janë shkatëruar pothuajse plotësisht. Si pasojë e aksidentit, 13 persona u vranë dhe 7 të tjerë u dërguan në spital me lëndime të shkallëve të ndryshme, thuhet në deklaratën e policisë ukrainase.